3 mandate me radhë ne nuk na kanë lodhur. 3 mandate me radhë nuk na kanë hequr dëshirën për të bërë më shumë për vendin. 3 mandate me radhë na kanë mësuar shumë dhe po ashtu na kanë bindur çdo ditë më shumë se jo vetëm ky vend që po bëhet është një vend që mund të lulëzoj këtu në mes të Europës, por edhe se ne do ta bëjmë të lulëzoj këtu në mes të Europës, duke i dhënë atë që i ka munguar në jetë të jetëve, dignitetin e barabartë të një vendi europian mes vendesh europiane. Duke i dhënë këtij flamurit të Skënderbeut, flamurit Ismail Qemalit, flamurit të shumë luftrave, të shumë sakrificave, të shumë lotëve, të shumë plagëve, të shumë varreve, por njëkohësisht dhe të shumë këngëve e të shumë shpresave, vendin që i ka munguar atje në oborin e Europës. Dhe duke i dhënë sot fëmijëve që nuk votojnë dot, gjën më të madhe që një prind shqiptar mund t'i japi fëmijës vet, atë që prindrit tanë nuk na e dhanë dot, atë që gjyshrit tanë nuk ja dhanë dot prindrëve tanë, atë që sërgjyshrit tanë nuk ja dhanë dot gjyshrëve tanë, atë që në breza në histori askush nuk ja dha dot brezit tjetër, por ama ja përcolli si amanet shpirtin europian të mishëruar në pasaportën europiane.